Po i kryen shërbimet rëndom sigur se ditëve të tjera. Por qytetarëve të komunitetit serb në pjesën veriore të vendit, nga e premtja ju është mundësuar edhe një shërbim tjetër. Ata do të kenë mundësi të aplikojnë për konvertimin e patent shofereve nga ilegale në ato të Republikës së Kosovës. Gjatë ditës së sotme në objektin e komunës së Mitrovicës së Veriut janë parë shumë qytetarë serb teksa kryenin këtë shërbim, derisa të njëjtit nuk pranuan të flasin para kameres. Nga Ministria e Punëve të Brendshme tregojnë numrin e aplikuesve për këtë shërbim deri në orët e pasdites. Interesimi fillimisht ka qenë qysh është procedura, dhe me thonë për aplikim, për me konvertu patent shoferin. Interesimi deri tash, sa i kam informacionet, në Veriun e Kosovës deri në 20 parafërsisht ka qenë. Këto janë aplikimet cilat kanë ndodhë deri më tash. Do me thonë, ka pas edhe tjertë cilat kanë ardhe dhe kanë pyrë lidhe me procedurat. Nga ana tjetër, në komunën e Zveçanit, sipas kryetarit të kësaj komune, vetëm dy aplikues ishin gjatë ditës. Deri me tani sot vetëm dy persona janë, cilët i kanë pruar ndërrimin e tyre, to është shumë, po sigurisht ende është rrisht ose unë dalë kja kjo lajm për ta, po besoj se kam e pasur vazhdimisht. Po shtan se ditëve në vazhdim, ky numër do të shumëfishohet. Besoj se kam e kanë një numër i madhë, deri sa ka pasë ndësot shumë ditë ma herët të kërkes për tyne, pyjtje se kur do të hapet kjo, besoj se mas kërkesës tyne cilët kanë qenë dhe i rëmetanin, do të jetë një numër bajgje i madhë. Afati për konvertimin e patent shofereve do të zgjatë deri më 9 gusht.